Në programin tonë në këtë çast vëmendjen dhe fokusin do ta kalojmë tërësisht tek yoga, një praktikë e cila ka marrë gjithmonë më shumë vëmendje në Shqipëri, por që gjithmonë më shumë ka nevojë të flitet dhe të diskutohet për të. Jo vetëm për të mirat fizike që na sjell, por mbi të gjitha edhe për ato benefite shpirtërore që ne përfitojmë nga yoga. Dhe kemi kënaqësinë të prezantojmë në panelin ton një mik tonin, sikurse është Alban Muça, instruktor yoga. Alban, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes dhe mirëse u gjeta. Për herë të fundit në program kemi folur për lojrat e fëmijërisë, po dhe lojrat e fëmijërisë tonë diku e kanë përfshirë dhe jogën ato akrobacitë që kemi bërë. Pikërisht. Pavetdijshëm po i kemi bërë. Pavetdijshëm po i kemi bërë. Është në fakt janë pjesë edhe instinkteve të gjitha ato shtriqa, për shembull që gjëra edhe elemente që i shohim shumë edhe te kafshët, ë? Janë gjëra natyrale. Janë pozicionet jogës. Ja, aq më afër të shkojmë natyrës, aq më afër jemi te yoga. Edhe aq më mirë ndihemi pastaj edhe brenda vetes. Prezantoj edhe miqtë e mi të cilët më janë bashkuar në studio. Jemi me Jonida Çobani, ajo është përveç se e apasionuar edhe dhën pas jogës, Jonida ti edhe animalist, ë? Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Faleminderit. Instruktore joge apo e apasionuar pas jogës? Jo, jam instruktore joge. Prej sa vitesh? Për pak vite. Pak vite. Pra, por jogën e kam njohur për herë të parë në 2008 në Amerikë dhe që atëherë ka qenë një nga gjërat e mia të fshehura që kam dashur të realizoj. Dhe që pastaj u konkretizua ndoshta në projekte të bukura. U konkretizua këtu në Tiranë faktikisht me Faleminderit që po ma prezanton dhe të ftuarin tjetër. E kalove shumë bukur fjalën në fakt edhe tek miku ynë, ai po ashtu është instruktor i jogës, është Renato Xoxhi. Mirëmëngjes Renato, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit që keni ardhur. Do t'rregojmë ndoshta edhe pak historitë tuaja personale përpara se sa të kalojmë dhe të flasim për benefitet e jogës. Le të zbulojmë pak se si ju jeni njohur me fushën e mrekullueshme shpirtërore jo vetëm fizike të botës së jogës. Renato, tani sim bashkë. Unë vetë jam njohur 35 vjetë për para. Shumë, kur atëre ne nuk e dinim nga... Nuk e dinim edhe kishim mëndin të mishi. Mishi nuk para kishte, 1 kg mishi një javë. Mishi thënë që se gjusma ishe kosti dhe dhjam, ndashi me familjet, pa mishi nuk jetohet. Që do të thotë ka qënë fundi i viteve të komunizmit. 58, 59. Po qëne? Në atë ko jogas nuk... Shko, vinë vibrimet vinë. Kur je gati të vinë, thonë këto. Ma voni kuptonë. Ku je gati, ato të vinë. Kur ne bëjmë gati, jeta po bosh pak vetëm ushqim. Ato rokë që mërshim, shko për gjithë ditën të gjutë për mishin, ku ta kafshim, ka kjo, mungon ajo, mungon vitamina. Unë lexoja, studioja, kam lexuar librat e këtyre doktorëve të udhëheqësve, e vetë me shokët më mendoja këto, jo do të hashte, do të... U bëmi qikë shumë. U bëra si profesionist për lexime, bile dija dhe sa kishe kofsha e viqit, kishe 24 proteina, 24%, krahërori 22, mërqia 12, ndaj o bërra kështu si, po prapë s'përgjeja zgjidhje. Po diskutoni pasaj, që është një teori joge, që jo vetëm që je mirë me shnete, po nuk ka nevoj për mish, nuk ka... Qarë thua, si ka mundësi pa mish? Unë kështë dhe i doktor komshi, një fari, nuk e dije tonë apo jo, se babën e kam pas shoferë në agjende ushqime. Shumë bebe shqesi, e thoshe, ha, manë, se më këputu në gjunjit, kam një hafë që s'kam vërë mish, më rëtë fikët. Shumë, kur thotë doktori kështu, mish i dujet i domëzdoshëm. Lexova këto libra, filloj një libër i Vishnu Devanandës, është një dishepull i Shivanandës, libri parë që ka qikulluar në Shqipëri. Edhe kujtohet që po lejojnë atë ko? Nuk lejohet, bile ai që kishte përkthy me kështu me ato makina që kishte atë vullnet të jashtëzakonshëm, se ishte goxha libër. Si të bërë... ra në dorë ky libër? Me shoqninë, se interesoheshim. Nuk ishim, ja marrëm. Pra ishit një grup, le të themi që ishit të Bile përpara nesh është për ta përmendur, ka qenë një profesor fizikuri i gjimnastikës së Tiranës. Ma skujtohet mirë emri, ai kishte fillu. Kishte një 2 vjet përpara nesh. Nuk e tregonte shumë kështu. Po ishte mirë, ishte mirë, ishte kështu, si interesoheshim më shumë për të qenë mirë. Por tha shumë mirë, tha s'ka gjë bile mishit boka dëm. Dhe kur lexova ato, të binte ajo. Si energjia vjen nga dielli, janë bimet që e marrim. Edhe kafshët që ham neve, janë kafshët që ham barë, jo kafshët mishpënëse. Nuk e handot as hujkun, as tigrin, ato s'kan ushim, është kategori më e ullët. Nga biseda që po bërë, më duket kuptoj që ti je vegetarian, apo? Po, 35 vjetë të bërë. 35 vjetë që je vegetarian. Po si lidhet yoga me këtë element? Pastrim, yoga është pastrim. Vetë fjalla yoga,
Në sanskrit, do me thonë, të bashkojmë ne me lumturin, me natyrën tonë, me perëndin, me vetëdijen, me superndërgjegjen, ka emra të ndryshme. Pra ne jemi ajo, reale, po jemi nga trume këtë si një rol, kemi marrë këtë rol të ashtë, dhe kujtojmë se jemi trupi shqisë, edhe ndjekim këtë ijen tonë. Jo, ka thosë, po të pastrohesh, je vetëdija, je vetë perëndia, je vetë diamante që duhet pastruar, duke si me, si e zëmë me balë, po duhet pastruar. Edhe fillon me pastrimet. Dy shtyllat e jogës janë pastrim. Në atë kohë, kur të ra në dorë ky libër, dëgjove për termin yoga apo dëgjove për stretching, për ushtrime fizike? Unë kisha lexuar për para dhe kisha ndeshur edhe 50 vjet për para, një libër amoku, në qofë se ju keni lexuar, libër shumë i bukur, një shkrimtar i madh, vaj, nuk e di, dhe që një doktor kishte hequr dorë nga bota, pra ne qoshim, ne vushim këtu, thashim, qikim të bota që të shijojmë botën, edhe kishte shkuar në pyll, edhe ishe bërë jog, edhe shpjegon në të libat, shumë kujdeshëm, që jog është një njëri që ka hejt dorë nga kënaqësitë e botës dhe në këto, që është kjo, që kuptimi ka, të hejt dorë, ne mundohemi sa më shumë të shijojmë. Kjo e para, e dytë të një stacion televiziv të Jugoslavisë që shikonin ditë djelë, ishe një jog, se unë shifshe fizikun, se nga trisht e fizikun, edhe si kishin jelë me trupi, edhe për dri dhe shumë si gjarë, për futë të shtetë, ditë dhe ndi, se ja marrë me sport dhe di që lirëshmëria është sekreti suksesit. Lirëshmëria. Jo se e lish nuk ka gjonë energji, stresi të sforcon, si sforcon mëndin, ri i kontraktuar. U mund t'jem duke ba mua betë me ty, kur dalë jashtë, ose ku mëson makinë në fillim. A je i sforcuar dhe 2 km të bësh, si ku që ke bërë, ta shi për shumë shplodhesh të timon. Se je relaxuar. Je relaxuar. Dhe përqevuar. Ta pysim pak dhe Jonidën se si e ka historinë. Në 2008 në tregove Jonid që për herë të parë dëgjove për jogën. Qëfar aktiviteti ishte këtë dhe qëfar të kuriozoj të kaj shumë lidhja me jogën? Në fakt, Fibonacci është bërë a i që ka prezentuar me krijimin e gjithë këti universi, në cilën Golden Ratio... Spo të vjen tani emri? Golden Ratio është... nëse... Fibonacci në tregon se kjo univers është kryuar nga një fingerprint, ka një emër, ka një signature, ka një nënshkrim. Dhe kjo është matematikisht e përcaktuar nga i, dhe këtë golden ratio e gjejmë kudo në botë, e gjejmë të bima, e gjejmë të njeriu, e gjejmë të kafshën, perfekcioni, i artë, perfekcioni i artë. Dhe kjo ishte drita e ndezur për mua. Atëherë fillova që të gryeja akoma më shumë, për të gjetur pak më shumë arsye, për të mbushur këtë mendje ignorante që isha në atë pikë, der në atë pikë. Dhe pastaj kuptova që, okej, kush është makina që unë do shkoj, më thënë do kuptoj akoma më shumë. Dhe yoga ishte alternativa më e mirë, për të zbuluar veten dhe për të kuptuar që e vërtet që ne jemi pjesë e këtij universi dhe nuk jemi dot të ndarë. Është vetëm ego që na ndan. Si e kuptove? Çfarë në terma konkret ndodhi për sa i përket takimit tënd të parë me jogën? Po, ndodhi kjo. Ndjeja një pakënaqësi sado që kisha një biznes suksesshëm në Amerikë. Brënda meje nuk isha asnjëherë atë qetësia, atë lumturi që unë kërkoja. Përmbushjen. Përmbushja. Prandaj dhe shkova aq larg për të përmbushur, pa asnjëherë nuk arrita dot të përmbushesha. Vërtet leku nuk ishte më problem, biznesi ishte i suksesshëm. Shkaqet e para të asaj që mua më drejtoi te yoga ishte një çift që domethënë shumë njerëz që bënin punë për ata. Kishim kontraktuar, kishim për kontrata për interior design, për ti dizajnuar shpinë, dhe shikoja që këto njerëz ishin kaq të varfër brenda, vërtet ishte një shtëpi e pasur, një shtëpi... Po mungonte shpirti. Po mungonte, nuk ishte shpirt, mes tyre nuk ishte dashuri, qaheshin gjithë kohën, se si nuk... se si shëndeti i tyre ishte... nuk ishte në atë nivel që kërkonin, edhe për të ecur nuk ecnin tamam. Do të thonë, shikoje shenjat e jetës, shenjat e asaj lakmie brenda tyre. Sa bukur po përshkruan.
Shumë interesante. Po, ishim vërtet të varfër. Shpirtrisht, ëh? Shpirtrisht, moralisht, fizikisht, emocionalisht. Ankoheshin nga mëngjesi deri në darkë. Më thonë se sa keq jeta apo i trajtonte. Dhe unë e ardhur nga Shqipëria duke kuptuar, domethënë që Shqipëria jon kaq e varfër, domethënë janë shumë njerëz që vuajnë për të pasur 10% ose 2% të atyre që kishin ata. Edhe megjithatë ka njerëz që janë të lumtur, ka njerëz që janë të kënaqur. Dhe kjo, domethënë, më dha shkëndijen që fillove të hulumtosh edhe hulumtoj, që të gjeja atë lumturi, atë qetësi që mos largohej nga unë. Edhe kur rrethanat ishin jo të favorshme, unë t'isha me atë qetësi, me atë lumturi, me atë dritën time. Me atë shumë e bukur kjo drita, me atë dritën tënde, më pëlqen shumë si fjalë, ndërkohë Alban ti e rritur në një vend, sikurse na ke treguar edhe herën e kaluar, ku ke qenë shumë prezent me natyrën, shumë në kontakt të vazhdueshëm me natyrën. Ti vetë si u njohe me jogën? Nuk e di, unë do flas për natyrën time kureshtare, nuk e di kjo ka lidhje të bëj me rimishërimin apo me gjërat kaluara, por disa gjëra ne i kemi nga lindja. Dhe një gjë që unë falenderoj hynoren, apo Zotin, është që mua më ka bërë kureshtar natyrën time. Dhe unë gjithmonë kam dashur të eksploroj. Dhe duke patur këtë natyrën jam përfshirë me shumë gjëra. Dhe kam parë cilat janë kufizimet që kanë këto. Me jogën jam kam ardhur në kontakt 10 vjeçar. Para një video e Sadgurus, ai me mjekër që qesh, që bën humor, dhe thoshte, fliste për çakrat, për se si evolon njeriu, dhe më thonë që nga çakra, që kur funksionojmë energjitë e ulta, jemi të instikte, çakra e poshtme, rut çakra, që njerëzit po të flenë gjumë dhe të hanë janë okej, okay, dhe nuk duan shumë tjera. Pastaj duke u rritur energjitë lartë, njerëzit fillojnë zbavite në botën fizike, kur vim këtu tek qendra diellore, jemi njerëz të fuqishëm, mund të jemi atlet, mund të jemi duer, biznesmen. Kur fillojmë energjitë vin tek krahori, jemi njerëz kreativ, kreativiteti fillon, bëhemi të ndjeshëm, sensitiv për natyrën rreth nesh. Kur vim këtu, kjo është qendra e fuqisë, evoluojmë, mund të jemi lidera, njerëz me prezencë, njerëz me fuqi. Dhe kjo që më tërhoi që ishte kur te kjo video fliste për intuitën, syrin e tretë, dhe thoshte që ne mund të perceptojmë, perceptojmë realitetin ashtu si është, jo ashtu si na e shërbejnë programet që na janë shërbyer, si programet instiktive, po, se bota është një memorie që rakulliset. Atëherë, thoshte që kur energjia jonë vjen këtu, ne realizojmë dhe realizojmë realitetin ashtu si është. Dhe pastaj, energjit arin këtu në kulëm dhe ti je mundësit, je në një lidhje prezente me universin, ose me veten ton, me bërthamën ton, mund t'a quaj. Unë kam bëshirë E ke arritur këtë lidhje si pas këtë vështrimit të në Alban? Jam në flert. Jam në flert. Pra po afrohesh dalë nga dalë. Besoj se magjia e të qenurit të gjallë është që ti vjen në kontakt, kur ti vjen në kontakt me prezencën të ndë, unë kam dëshirë t'a quaj prezencë, ti vjen në kontakt me të gjithë. Dhe bëhet një ndërlidhje, një harmoni, një dashuri që nuk mund të arrish me mënyra tjera. Mendon është e qëndrushme kur krijohet një balancë e tillë? Mendon që është e qëndrushme dhe i mbieton kohës për te i vështirësive të zakonshme, apo edhe kur arrihet një pikë apo një çast kaq i lartë gjithsesi se si mund të luhatesh përgjatë jetës nëse nuk e mban veten të karikuar? Është luhatja është normale, ne biem, ngrihemi, kemi eksperienca, eksperiencat janë ato që e bëjnë jogën realet, këtë mbjetuar me mira vite të jetë një shkencë holistike që punon në shumë nivele. Nuk është as diçka që thuhet, kjo është kështu dhe ti besoje se e themun. Yoga është eksperimentale, egzistenciale. Do të thënë, thuhet, bëje këtë dhe do ndodhi kjo. Dhe nuk është nevoja unë të them një moral ty, ta bëj jetën tënde moralistike dhe të them, kjo është e keqe mos e bëj. Ti kur je i ndjeshëm, kur je në kontakt me realitetin, nuk është nevoja të mësojnë morale, ti bëhesh njerëzor.
ka që thjesht. E shpjegove shumë bukur historinë e çakrave. Joe Dispenza ka një libër shumë të mirë të bëshi mbi natyrshëm, thot ai, ku e shpjegon, ndoshta edhe ai me shumë detaje dhe më pëlqeu shumë edhe rrëfimi që Albani po bënte për sa i përket qendrave tona të energjisë. Ne vetëm pas pak do të kthehemi në bisedë me miq tan për të zbuluar pak më shumë drejt kësaj bote që sikurse edhe Jonida e përshkroi pak më parë na sjell një përmbushje shumë të madhe shpirtërore. Po më shion shumë biseda edhe ndërkohë që ju po ndiqnit pak muzikë, mund po kisha ato kuriozitetet e mia në lidhje me jogën dhe po i pyesja miqtë e mi në lidhje me këtë ndoshta disiplinë që sikurse po e tregonin po përhapet gjithmonë më shumë në Shqipëri. Si është progresin që shqiptarët kanë bërë në këtë drejtim, Renato? E shoh shumë të madh. Se Renato po më tregonte eksperiencat e ti jetësore dhe ishin të jashtëzakonshme, po tani u bëra dhe më kurioz dhe ta pyes pak. Kur hoqja dorë nga mishi, kur ishim në dark, e thosha, shiko, një patë sallatën t'jap mishin. Shifshi shu, që si interesi. Me fjalë, mos haje mish. Do ta shije ka shumë vegetarian, shumë. Që e pranojnë. Edhe jogën atë nuk e çfarë thoshin, jo magjia, jo po kshu, nga ignoranca. Çfarë është për ty yoga? Yoga për mua është bekim, më e madhe lumturia, jeta. Është jeta për mua. Yoga. Bashkohesh me lumturinë, se të gjithë kërkojmë lumturinë. Edhe një ateist mundohet me mënyrat e veta me qenë i lumtur. Është natyra jonë. Po gabimi është që ne e kërkojmë jashtë. Yoga të mëson tash si ti treqesh shisat, e të futesh më se e ke këtu pasurinë. Si me mramu celulari këtu, edhe me shku tash me kërku anë këni. Ajo fakt është brenda nesh. E ushtron çdo ditë? Po, as kam lënë as ditë, 35 vjet, as ditë, as i orë. Sa orë? Dile kam pak debule se po ma prishin pak atë programin, ja sot ma prishet pak kjo. Se jam nisi është atë gjithë. Është për një të mirë më të madhe. Pra, e ndjej pak atë. Po, mungesën. E ndjej, mungesën, më karikon shumë. Për shumë probleme, do të ndodhi kjo, ku fillon me jashtë me shpirtërore, do të bin qafë kotë. Do të akuzojnë ti të bësh mirë, do të akuzojnë si kur ti ja bërë e ke, do të akuzojnë. Po kur bën yoga, këto nuk i përfidh fare. Po e le jogën ta... Pra i e përëndësi gjërave tjera. E ha, e ka përzen, ke balans. Sa minuta në ditë për kushtohesh të yoga? Më bëjmë bitet orë. Unë jam profesionist. Po, kam pas bëhe 12 orë, edhe 14 orë. Fizike, shumë boja. Ta shi kam hejt dorë nga fizike. Masë shkova në ashram, aty mësun që nuk është vetëm fizikja. Mund të rish me kokë poshtë 3 orë. Po. Edhe nuk është arrin në gjë, edhe majmuni ri 3 orë. Nuk është punë themi ka, duhet të themi te Zoti. Puna është e balanca mendjes. Ushtrime sigurisht të ndihmojnë shumë, të japin shëndet. Po duhet edhe asana vet është një fjalë sanskrite që do thotë pozicion i rehatshëm, si trishti gjatë pa lëvizur, që të përpunosh mendjen. Se mendja është kryesorja. I mund të bësh me trupin çfarë dush, po s'pate kontroll të mendjes. Po si qëndron meditimi në këtë këndvështrim, sepse është hapur shumë dhe meditimi dhe shumë yoga. Shumë hap, shumë përdoret, edhe shumë pak e kuptojnë, dhe akoma më shumë pak e zbatojnë. Meditimi është shkallë e lartë, është si një ndërtesë të të kaqe, meditimi është kati 7. Njerëzit duhet direkt ndërtojnë ndërtesën, gjithë duhet të kenë pallatin prirë. Kati parë, yama dhe niyama është pastrimi i trupit, ka disa krija që pastron. Dhe dieta, si dhe mos vjedhësh, morali është guri themelit, shtemeli, pa morali nuk e gjote joga, do biesh, mund të arrisësh gjëra të vogla, por nuk do ecësh lart. Ti je i kënaqur me atë që ke, mos kesh zili, mos shasht, shofsh veten kudo, to që ka pak a shumë feja. Dy shtyllat e para, yama dhe niyama. E treta pashaj është asana që të mëson, që ti je i shëndetshëm dhe të kontrollosh trupin, mos shkoj trupi nga doj. Po bësh si mirë, si me hik ne ku shko makina. Sa vite ke ti Renato pa usëmurur? U kam shumë, më para se jam ardhe me sport, smuresha për shumë jenë 2-3 muaj, pasaj kalova jenë 2-3 vjetë, ta shime thonë drejtë në virusim kapi, nuk e di që isha përse nuk shkojtë e doktorat, i lashe nuk përdor fare, vaksinë nuk përdor fare, unë lajmë më vizitot, lajmë detë dhe tashi, vërtet? Që rrisë imunitetin, në forcoj, edhe këshu me naturore. Naturore, gjithmonë të naturore, ja. Do të vazhdojmë të ndërtojmë ndoshta shkallët edhe të kthehemi përsëri tek meditimi, po ndoshta vazhdojmë edhe me Jonidën. 4 vite tani më që je instruktore e jogës, nga fusha e biznesit, ndryshon tërsisht jetes, si në për ato prallat edhe në për ato filmat hollywoodian që i kemi parë, ndoshta edhe filmi i famshëm It Pray Love është një demonstrim shumë interesant i kësaj. Ndryshon tërsisht jetën.
vjen në Tiranë, stabilizohesh këtu për të nisur dhe për të qenë instruktore e jogës. Pse? Se ta ushtrosh vetë është një gjë, po... Personalisht mendoj që yoga është një teknologji, është një metodologji, e cila na bën që të kërkojmë ato thesarin që kemi brenda, të gjejmë burimin, jo si puna ati ujit, që vjen nga burimi me tuba për të ardhur në shpinë tonë. Kurse, faktikisht, ne brenda nesh kemi atë ujvar, kemi atë burim, dhe nuk kemi nevojë të shkojmë as gjikundi. Nuk kemi nevojë ta gjejmë lumturinë tonë nëpërmjet një biznesi, duke mos thënë këtu që ti lëm bizneset, por... Po, eksakt, ta sqarojmë edhe pak këtë, sepse mund... Jo për ti lëm bizneset, por të lëm atë natyrën konkuruse të bizneseve, të lëm atë natyrën e mashtrimit, e manipulimit, dhe të fusim në biznes integritetin. Këtë mund ta bëj fare mirë një jogi mirë. Një jogi mirë bën një biznes të mirë, një biznes të pastër, që i shërben njerëzve, jo për të pasuruar vetë. Ndërkohë, frutat do vinë, por një jogi mirë dhe një biznesmen i mirë e bën punën, e mbjell farën, e bën punën maksimale, pa u përqendruar se çfarë do marrë nga kjo punë, çfarë do marrë. Dhe yoga është pikërisht ajo teknologji që na çon, është ajo makinë që na çon ne më shpejt dhe në mënyrë më të shëndetshme në të gjitha nivelet, shëndetin fizik, mendor, edhe atë emocional. Do të thënë punon në shumë nivele të njeriu. Sa ko duhet për njerëzit për të arritur edhe ti përvetësojnë do shta këto nivele që ti fletë? Nuk ka formula për këtë. Ti duhet mbillësh farën, ashtu si që tam, dhe pastaj frutet do të vinë. Nuk e kushkon pa ato frutet. Ka limite kohore. Po, nuk ka limite kohore. Por vetëm që është disiplinë dhe nuk mundesh dot që ti të dalësh nga ajo disiplinë, si që tha dhe Renato. Si e kam parë, Jonida, shumë, le të themi, kurse të jogës zhvillohen zakonisht 2 herë në javë. Nuk është që, si kurse Renato të regoj, aktivizohet për ditë në joga. Një pjesë shumë e madhe që vinë, unë besoj, vinë 2-3 herë në javë, apo jo? Kjo është diçka e mirë, apo jo fort e mirë? Si do të këshilohet ti? Ideja është këtu që ti vërtet vjen në klasa, por ndërkohë në shpi, çdo ditë duhet bësh atë pjesën tënde. Sepse trupi harron, dhe më thënë ti streqesh pak mbi atë limitet e tua, dhe në qofë se këtë limit nuk e ushtron vazhdimisht çdo ditë, ai limit kthehet mbrapa, dhe ti shkon po në nivel 0. Dhe më thënë, është një disiplin, por jo vetëm disiplin fizike, është disiplin mendore, është disiplin shpirtërore. Pra, ta këthim në një stil jetese, me sa kuptoj nga biseda me Jonidën në subkonshiencë. Ndërko, Albanu bë 10 vite që je pranë njerëzve. Më tregu pak për mrekullit që ke parë të bë yoga në këto 10 vjetë. A ka raste në cilat edhe ti vetë mund t'jesh surprizuar ndoshta nga nxënësit e tua, apo ke parë një ndryshim rrënjësor në jetën e tyre? Së pari, në gjitha gjërat e bukura që themi, janë të bukura na frymëzojnë. Por yoga është ajo që nuk të përkëdhel, thotë, do më të gjithë filozofia është që dy pika praktik maten me 2 tonë teori. Ne mund të themi shumë gjërat bukura këtu, por esenca vjen të praktika. Kur ti praktikon, diçka fillon që ndjen vërtet, diçka ndryshon të këtyr. Qëlimi është që ne të kryojmë cilësin jetën tonë. Si fillim vjen shëndeti, pastaj vjen eksplorimi. Ne praktikojmë shumë praktikat e frymarjes, sepse sistemi respirator është i lidhur drejt për drejt me sistemi nervor dhe me mendjen dhe me sistemin kardiovaskular. Kur një njëri mesatar merë, një njëri mesatar i shëndetshëm, merë 15 frymarje në minut, një praktikant joge brënda 2 muajsh praktikash ka arritur të ulë frymarje në 11. Pra është mirë të marrim më nga dalë frymë. Kur trupi merë frymë nga dalë, zemra relaksohet, nuk kreaj shpejt, mendja qetësohet, dhe gjithë kjo harmonizohet gjithë sistemi, është atë izë, funksionojnë organet mirë. Kur trupi është në stres, merë frymë rishtas, shpejt, çdo gjë është në ankth, dhe sistemi fillon zemra lodhet, mushkrit lodhen, mendja gjithë to, është një
është si të jemi në një sistem alarmant, dhe shumica e njerëzve janë në një sistem alarmant, nuk e kuptojnë çfarë do thotë relaksohesh, të është qetë. Sa e rëndësishme është frymarrja? Frymarrja është alfa dhe omega. Duke ulur... Sepse, ndoshta dikujt mund t'i duket edhe për të qeshur kjo, qoftë pyetje, po ndoshta edhe përgjigja, megjithatë të dish të marrësh frym dhe të marrësh frym janë dy gjëra të ndryshme. Eksakt. Po, është art. Pikërisht. Që le të ndalim pak e ky element i rëndësishëm. Ky element i rëndësishëm. Dhe në yoga thuhet gjymtyri i tretë është pranayama, dhe ky është dimensioni i tretë që ne punojmë. Që do të thotë? 4. Që do të thotë? Pranayama është kontrolli pranës, energjia jetike. Okay. Kur ne marrim frym, nuk marrim vetëm oksigjen. Mm-hmm. Bashkë me oksigjenin, jashtë në natyrë është dhe kjo forca e jetesës, prana, që ndodhet kudo. Mm-hmm. Dhe yogit e ka zbuluar në lashtësi këtë që duke marrë, duke krijuar praktikat e frymarrjes, ne mund të akumulojmë dhe të rigjenerohemi. Mm-hmm. Jo vetëm këtë, por e dërgojmë në vende specifike. Mm-hmm. Kur kemi probleme, gjithë këto praktikat reiki, prana healing, theta healing, gjitha këto bazohen te kjo shkencë. Mm-hmm. Do të thonë, shërojmë veten me anë të forcës jetesës. Pranës, do të thonë është prana, kjo mm-hmm. është ajo. Mund ta qosh edhe jashtë pranën. Mm-hmm. Ka jo që e ka omolojnë dhe ja qonë i ndimon të tjerët. Mm-hmm. Nuk ka ndodhë kjo që shiron në distantë të shiron. A dhe njerës të du të apërkufizonin pranën që ju thoni? Prana është jeta, ka çdo gjë, magnetizmi, rifizizmi, çdo gjë ka pranë. Nuk duket, është hajri, për nuk është hajri. Mm-hmm. është ujë, për nuk është ujë. Është shumë sublime. Për shembull, si që është sistemi i qarkullimit gjakun trup, që qarkullon gjakun me zemër, me këto, si që sistemi nervor, me anë trurit, edhe prana qarkullon tek çakra dhe tek nadis. Janë 172.000, 124.000 kanale që qarkullon kjo prana. Nuk duket me sy, doktorët nuk e pranojnë, për që është kjo nuk duket, po ndihet në meditim. Kur je i vëmendshëm, prana është fuqia e vullnetit, prana bën çdo gjë. Është hapësirë. Çdo gjë, bile thonë që është Zoti vet, thonë. A ku kuptura, ajo me gjylpera është e bazuar te këto kanalet e energjisë. Me ato gjylperat ata zhbllokojnë kanalet që janë bllokuara në vende specifike. Në gjithë doktorë mjekësia e lindjes është e bazuar te prana. Atë si mund ta ndiejmë ne edhe një herë? Me vëmendje, vëmendja ka shumë rëndësi, pra thith, merë me vëmendje, me gjapa, me përsëritjen e emrit të Zotit, se duke mendja merë formën e asaj që mendon, është i qese. Po mendon Zotin, që është suprem, i plotfuqishëm, e thith atë pranën. E karikon pasaj në për çakra, të ndryshme, janë 7 to kryesore që janë të të shtylla kryesore, e fut me energji, me mandra, me qetësi. Edhe meditimi është shumë, shumë i rëndësishëm. Meditimi është kulmi i paqes, kulmi i përqendrimit. Nuk e asnjë mendim, por nuk je në gjumë. Se gjumi hynë të tamas. Edhe gjumi na shijon sigurisht se ka paqe, por duhet të jesh i vetëdijshëm. A kalojmë në procesin e meditimit pa e kuptuar? Po, kalojnë, jo të gjithë, shka, kujtohet ka mëzuar nga Sokrati. Shpesh koshin në një ftesë që kishin, edhe Sokrati humte. Të që kur Sokrati, mas 2 orë është vinte, a i ngrinte. Kalonte në meditim pa frymë. Kur vinte atje, i sqaronte të gjitha ato pyetjet. Vinte i iluminuar. Tu është ndryshimi. Tu është ndryshimi i meditimit edhe gjumit. I di gjithçka. Cili është procesi më i bukur në cilin ti ke kaluar përgjatë ndoshta këto 35 vite që i ke lënë pas? Ka shumë. Ndoshta dua të më tregosh një moment që me të vërtetë ka ndryshuar ose ti ke kaluar në një tjetër. Po për shkak të kjo besimi, se kur shkova në Greqi unë nuk kisha ne far punëtorë, këtu eritërcisë punonisha dhe mbi ishim ato jashtë dum pun fakt. Në vërtetë që ti paguaj shumë, 10 fish. Po dum pun. Edhe po hajshë pak dynjan me ato punë, nuk isha mësu shumë me gurë, me kështu, me ato drasa, të hyshin ato hashe, dhe këto që mos e hiqë hashkin. Unë kisha me rakë shumë, më qikë të vritësha. Edhe, më thamë pasaj që ka i dhenë, se unë jam që fli plajji, një plajji më të bukur, dhe ca Amerikan, një hoteli mrekullueshëm. Ka një 3 ditë punë. Me bari, e shkova unë, ato më paguajtë edhe mirë, bile më thashë, më ke dhonë shumë, se kështu kam qenë i ndershëm. Kisha këtë, thoshë, shkova, se jam më shumë këto, nuk i du. Edhe abitishin. Jo, 3 ditë ishin. Unë në luta aty, shkova mrapa, dhe o, zota, këtu po përqeka. Se isha i plajji, perfekt, i hishull. Pasër ti, njerëzi shumë të mirë,
pashere, bolliku mall. Energia ndihet pozitive. Gjash zakonisht, tash këtu po thash montriste, ato të tjera s'po pëlqeshin. Edhe pa marrë lutin, unë thretë, më shiko, tha, do të rishtu gjithmonë ti, tash ti shkesh. Vërtet, ai ishte një moment që ushqimi, droga, tash u jom, që dukej shumë pa. Edhe fjetin edhe këto falës. Edhe u abita, aty më dha besim ajo. Edhe këto që më vinin për shkak, nga që desha ta ndihmoja këtë, ai s'kan të kokfare për ato të. Mendoja se ku po vini turist. Edhe vini turist, as 5 minuta. Keni dhoma, kemi, e fosi, e epe lekët. Kjo më bëri kjo më dha frymëzim që këto që janë të vërteta. Se pak a shumë ne e krijojmë jetën, ne jemi regjisor të jetës sonë. Çfarë kemi në jetë, është ajo që ne dum në subkonsciencë. Jo për momentin. Se subkonsciencia është shumë e thellë, dihet, është si iceberg. Kjo që kemi në sipërfaqe, kjo na gënjen, kurse ajo do kohë të ndryshojë. Ndërkohë unë kam kuriozitet ta pyes pak Jonidën. A mund ta bëjmë ne jogën nga shtëpia pa patur nevojë për instruktor sipas mendimit tonë, Jonid? Në fillim jo. Në asnjë mënyrë sepse janë shumë asana, shumë procese fizike, pozicione, të cilat ti nëse nuk e di se si eksakt si të rrish, nuk arrin dot sepse mundet të kesh edhe probleme muskulare. Ngërçe, mund të kesh, do më thënë, është, e kejson veten tënde, nuk është se i jep... Ka shumë njërës që nuk e gjejnë veten të kjo ga mba si vinë, do shta herën e parë, herën e dytë, pas taj thonë lërësës që nga për mua. Sa dush ka. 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 Ka shumë edhe janë zakonisht ata njërës që e kanë mëndje në shumë gjera, janë shumë të çpërqendruar. Dhe kur ti i kërkon dikujt që të shiko, krijoj një autoritet, jo ta krijoj unë, krijoj ti vetes tënde, të paktën një orë që je këtu, mundohet të paktën mos flasësh. Mundohet të paktën të përqendrohesh, të paktën bëje mundimin. Por nuk duan, nuk e kuptojnë, nuk e konceptojnë dot, nuk e gjejnë dot veten. Janë të shumë në numër apo zakonisht ata që po unë do të thosha se gjysmat. Gjysmat. Nuk e gjejnë dot vetë. Nuk kanë durimin për të investuar pak tek momentit e vetja e tyre. Duan diçka më aktive, jo se yoga nuk është aktive, është super aktive, por duhet në fillim të përqendrosh mendjen dhe trupin, të krijosh disiplinën. Ka disiplinë yoga. Do heqësh kafen, do heqësh. Këto e tolerojnë tash. Po të zosh librat e parë, a tha yoga pratika se u kam lexuar të rrënjët, ka disiplinë, thotë, nëse nuk i zbaton këto, do kesh dhe pasoja, jo vetëm që do të bëj mirë. Do kesh pasoja, ka të disiplina. Këtu të tashi e bëjnë edhe ka darë si në mod, edhe si biznes, i pranojnë. Qartë kesh, po ka disiplinë me dietën, me mendimet, me këtë, me moralin, kush e bëjnë të pakët. Cila do t'ishte disiplina që në fakt ne duhet të ndjekim për të qënë, le themi, dieta du t'jetë sadzvich. Ti marri maksimumin. Dieta sadzvich. Dieta sadzvich janë pra bulmetrat, perimet, frutat, groshrat, arat, jo mish, jo pikante, jo qep, jo hudr, jo kafe. Jo ka cigare, jo mua betë kot, jo të flasë shkot. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, sa i është ushqim për mëndjen, të flasë shkot. Si që të zgjedhë ushqime, për shumë të zgjedhësh edhe mendimet. Pas e fillon më lartë, kontrollosh mendimet, i pastrosh to, i seleksionosh, nuk jemi mëndje. Sa kanë të bëjnë njerëzit Jonida që na rrethojnë lidhje me energjinë që ne mbartim? Pa tjetër, edhe sa në ndimon yoga të çlirohemi nga kjo gjë? Yoga të bën këtë që atë, do më thënë, në qofë se ti arrin, bën këtë që ti të arrish të kontrolosh energjinë të ndë, në përmjet emocioneve, në përmjet mendimeve. Do më thënë, sa me miliona herë mëndja jo nga ka gënyër, sa të shgënyër kemi qënë nga ajo që mëndja nga ka thënë që, oke, kjo është lumëturia optimale, aty do të gjesh qetësinë, aty do të gjesh gjithçka që ke kërkuar. Dhe sa herë jemi shgënyër, duke kuptuar që vërtet këto shqisa tona, kjo niveli ynë instiktit, nuk na çon asgjë kundi përveç se në zhgënjime, mbas zhgënjimesh, derisa të kuptojmë që është ajo e gjithë krijimi është energjia. Jeta është energji. Por në të njëjtën kohë është ajo heshtje, ajo bëshliku nga i cili ne kemi ardhur, ku kemi qenë, do të thonë, nga bëshliku kemi ardhur dhe në bëshlik do ikim. Do shkojmë. Por në qovë se ne nuk dim të mbrojmë këtë energjin tonë, unë them bile të mbyllim me zinxhir, që në këtë perde energjie, mos ketë mundësi të futet as problemet e mëndjes, as problemet e emocionit, por
ti të koncentrohesh te vërteta. Duket shumë perfekte, kështu si që shpjegoni juve. Në fakt, nga është tjetër, më duket shumë e vështirë për të arritur. Është proces. Është proces. Unë do thoja që mos të keq kuptojmë se nuk është, yoga nuk është fare egoiste. Ne evoluojmë për mos të bërë më shumë egoist, por është një proces që ne duhet të ruajmë atë disiplinë që të krijojmë, se unë po nuk krijova harmoninë brenda vetes time, si do ke mundësi të krijoj harmoninë me ty? Mm-hmm. Kupton? Prandaj është ajo disiplina si fillim. Dhe unë përfshihem në gjithë, ndihmoj, bëj në problemet e tjera si të jenë problemet e mia, por nuk i marr këto probleme brenda. Aty është gjithë çelësi që unë duhet të ndaj. Domethënë vërtet, jeta jote, karma jote, problemet e tua. Unë mundohem të ndihmoj, të ofroj veten time, por në njëtën kohë unë krijoj atë vezën energjisë time që unë mos të marr problemet e tua. Se unë qëfse marrë problemet e tua, të tjetrit, unë zdo kem mundësi të ndimoj as vetën time. Edhe psikovampir, rrethe për qarë, kemi sa të duam. Dhe pavedishëm, gjithë kjo sup ndodhë pavedishëm. Ndërko, kemi arë familje, kemi bisedës, po, Renato? Po, për të zhgënjimi, që thotë Leonida, se ne kemi jetu kohën e mornizmit. Në s'kishe, po t'kishe pa tete atere, që u eshe, pale Benca, pale Shpi, pale Vida, kujtoha se unë kam qenë ushtarë marinë. Atëherë nuk kishim bidona plastik, nuk kishim po ta marrishim ujin. Edhe kam rrezikuar, jam la shumë thellë, me kap i bidon që kishin ulur ato që themi tash janë plera, si t'ia bëjmë ditë të plerat? Rrezikova jetën. Mora leje 3 ditë pasaj më thanë që kapa i bidon në thellësi, bidon plastik që matë ujë. Atëherë mori kapteri. Kapteri dhe mori komandanti, Janis, komandanti dhe mori komisari i brigadës. Një bidon plastik që themi në plera. Ti pas ke qenë incinerator natural. Ka në gjësina është gjenjen në mëndë e gjithmonë presin këtu, po është brënda nesh. Shumë e vërtet. Për ta përmbyllur bisedën, Renato, cila do t'ishte këshilla që ndoshta të t'jepje shikuese që duan të dëgjojnë, se the shumë bukur, varet kush është gati. Një, do të qohen pas lindjes diellit. Sa të qohen të lajnë dhëmbët, se gjatë natës merë shumë baktere goja. Gojë, në fakt, bashkë me gjuhën. Pin një gotë ujë, ose dhe dy gotë ujë, i bërë mirë se trupi është bosh dhe lahet, pastrohet. Mëngjesi, 7:08, drekë edhe darka 7:08, dreka 12:01. Ushqimet të fresta të zonës. Dhe punën që bën me dashuri, me përqendrim. Sa do marrë të bëhe, dedikohu punës. Jep maksimumin që do të vinë, nuk të lejë njëri që ose i haftë, që ose bën punën mirë. Nuk të lejë njëri pa pagesë. Për ta përmbyllur, Leonida, këshilla jote për publikun, ndoshta në lidhje me jogën? Në lidhje me jogën, ndoshtoja që joga të mëson që t'jetosh me veten mirë. Zakonisht njerëzit ndjehen keq kur janë vetëm, ndjehen të vetmuar. Kurse me anë të jogës, ti ndjehesh i pasuruar kur je në atë heshtjen tënde, në atë qetësinë. Ajo është lumturia dhe faktikisht joga të bën mundësinë që ti të lidhësh koshiencën personale me koshiencën e universit, me koshiencën universale. E shpjegove shumë bukur edhe ndryshimin mes qenurit vetëm dhe të ndjerit i vetmuar. Ka një ndryshim shumë të qëndrueshëm këtu. Alban, e mbyllim bashkë me fjalinë e fundit. Të heqim syzet që na vën gjithë filtrat, kapelet, identitetet që kemi kryuar, çdo gjë, dhe të jetojmë jetën në moment. Të vrojtojmë mendjen, ciklin e mendjes që na kufizon dhe duke vrojtuar të vijmë në prezencë dhe aty të krijojmë mendime, të arrijmë te ai moment të kreativiteti. Në moment që vjen kreativiteti, jeta jonë kalon në një tjetër nivel. Evolojmë dhe jetojmë më mirë. Të gjejmë vetveten. Bile dhe vdekja nuk ka kuptim, sepse ti e kupton se nuk ka vdekje. Është vetëm një manipulim, vetëm një programim i trurit ton që vdekjen e bëjnë në momentin e fundit. Sa po më hape një tem tjetër, aq të gjerë që juftoj ta diskutojmë në një panel tjetër televiziv, sepse vërtet meriton një diskutim shumë të thellë, pikërisht fjalia e fundit me cilën Leonida na përmbyll edhe bisedën tonë. Faleminderit shumë dhe një herë Renato, faleminderit shumë Leonida, faleminderit shumë Alba. Ju uroj dhe unë shumë suksese, ne kemi ardhur në fund të bisedës dhe për ditën e sotme, do të rishihemi nesër në orën 7, deri atëherë kaloni bukur, miropafshim.